Përshëndetje, shikues të nderuar edhe me këtë emision të drejtë për drejtë Pro Vita, të cilin kësaj radhe do ja kushtojmë gjendjes shëndetësisë ose gjendjen shëndetësore këtu në vend, ose më saktë si një farë lloj retrospektive shëndetësia pra gjatë 2019-s. Në këtë temë do flasim me dy të ftuar tanë, drejtor të mjaft klinikave me rëndësi, ose thënë më saktë Dr. Nejati Jakupi, drejtori klinikës Torakale, dhe Dr. Ilir Hasani, drejtori klinikës traumatologjisë, anestezionit, reanimacionit dhe gjithsesi qendrës urgjente. Do thotë, do flasim për gjithçka që ka ndodhur në 2019 në këto dy klinika, ose së më saktë në këtë ombrell klinikash dhe klinikën Torakale. Por, do të filloja me pyetjen që ka të bëj po me gjendje në shëndetësi, duke marë parasysh rolin dhe rëndësine këtyre klinikave që do i prezentoni sonte, do filloja me qështën që ka të bëj një farloj note, nëse mund të them kështu, për gjendjen e shëndetësis në vend. Normal, fillimisht, duke ju falimdruar që prej salës operacionit që të dy dhe me thënë erdhët në Pro Vita, dhe gjdojrë kur kemi nevojë për ju, ju jeni këtu bashkë me shikuesi ta. Doktor Jakupi? Falemderit për ftesën, kënaqësi me ju dhe me kolegun Ilir Hasani. 2019 për klinikën time dhe në veçanti, po nëse doni mund diskutojmë edhe për çështjet shëndetësore në vend. Mund të më disa minuta të shkurtura rreth gjendjes, vlerësimi juaj gjendjes shëndetësisë në vend. Që mos i numroj tani unë duke filluar nga pajisjet, i kemi mjekve, pagat, grevat. Po ajo që do ta shënoj 2019-ën. Sipas juve. Për shëndetësi mendimi im është poenta kryesore ka qenë rritja e pagave të punëtorëve shëndetësor, e cila pat disa faza të rritjes dhe që atë kulmin e vetë do të arrije, por jo, besoj edhe në nuk do ndalet, aty do tjetë me rritjen që parashifet në me rogën e muajit janar, që është një moment shumë pritur për punëtorët shëndetësor, dhe normalisht do të përsëritem se aty nuk duhet të ndalet, vlerësimi i punës punëtorëve shëndetësor është duhet të valorizohet në mënyrë adekvate. Krahas investimeve në shëndetësi, krahas përmirësimit të kushteve në për institucionet shëndetësore, krahas ofrimit sa më afër të shërbimeve shëndetësore pacientëve dhe atyre të cilët kanë nevojë për këtë, por edhe për edukimin e gjenerative të reja, por në qoftë se në një vend punëtorë shëndetësor, por edhe të gjithë punëtorët nuk kuptohet, nuk e marrin valorizimin e duhur, atëherë ballafaqohemi me situatat të palakmueshme, kulmi të cilës është dyndja e punëtorëve shëndetësor në radhë të parë të mjekëve në për institucionet private dhe mande edhe ajo që është edhe ma e dhimshme edhe jashtë vendit. Unë mendoj se do të arrihet një optimum, normalisht duke patur situatën gjenjen totale të financiare në vend, unë mendoj se do të ketë një valorizim optimal të... Do të ketë, por momentalisht si të qëtëlesua... Me atë që thashtë se me janarin, po me janarin do të arrijet. Për shkak se këtu është një moment shumë i rëndësishëm se nuk do të vlerësohet vetëm punë e mjekëve, por e të presionin mjekësor, është mesëm shëndetësor, dhe në fazët tjera me sigurin edhe të administratorve dhe i tërë personalit, që mendoj se kjo do të arrije një gjendje kështu të voliqme dhe të knaqme për të rethala për cilën flasë, për shak se për së paku për dekatën e fundit, kjo dhe të jetë një rritje dalushme të ardhurave të punëtorëve shëndetësor. Regull, doktor Hasani, me ju, të me thënë, jo për pagat, nga se e kuptuam dhe e dim këtë problem, por me faktin që ka të bëj me investimet ose se të mos themi shërbimet mjekësore që u afroni pacientëve, me gjithat jeni drejtor i 4 klinikave dhe sidomos qendrës urgjente ku gjithë shka që ndodhë, dhe me thënë, drejtojmi të kjo. A me ndoni se jeni në gjendje ne si sistem, si ju, si drejtor, si shëndetësi në vend, ti ofrojmë shërbimet mjekësore të nevojshme, krahas atyre si që janë përshemull në vendet
e zhvilluara. Nga se jo rallë herë edhe ju, po edhe doktor Jakupi, po dhe gjithë kolegët e juaj, mund të vizitoni klinikat në vendet e jashtme, seminaret, ligjeroni bile, ja tani shpejt s'di kur u këthyet, por ma mërmenja që kohë më parë jeni këthyër nga një seminar, dhe besoj që kur shihni atje se çfarë ndodhë krejt, dhe bëni një krahasim, nuk e di si do e kishit vlerësuar gjendjen shëndetësore në vend. E planet normal pastaj, por më intereson 2019-ja, si do e kishit vlerësuar ju? Faleminderit për ftesën, faleminderit për pyetjen, faleminderit edhe kënaqësia e madhe që t'jem me shokun tim, mikun tim dhe bashkëpunëtorin tim, me të cilin ndajmë të mira dhe të këqijat në këtë periudhë shumë të rëndë për ne. Është vërtet periudhë kur ne konsumojmë të gjitha energjinë e mitokondriave të qelizave tona për të mund të mirëmbajt institucionet të cilët janë institucionet më të larta në nivel shtetënor. Unë thamë këta janë institucionet ku përfundon treni i shëndetësisë. Prej institucionet tona nuk kemi ku japim udhëzime neve pacientëve që të shkojnë në vende tjera. Do rikthehem në disa diskutime që u thanë edhe në disa qarqe mjaft interesante ku bisedoheshte pse Neçatiu edhe Iliri, po karikoj me dy emra, po ka edhe shumë emrat e tjerë, po qëndrojnë edhe jashtë shtetit një kohë pak më gjatë. Unë kam thënë se e përsëris gjithmonë thanjen tonë burimore shqipe, ku thuhet se uji që lëviz mund të pihet. Ne me Neçatiun edhe me kolegët e tjerë, thuj se çdo ditë mendojmë se si të shkojmë diku dhe si të sjellim diken këtu. Jo për çështjet e tona personale që të shëtitemi. Ose për të shëtitur, po. Po, për çështjet. Për sjellim ndonjë përvojë, më mendja për ndonjë. Të cilët ne mundohemi që të komunikojmë me botën. Në dy drejtime. Drejtimi i parë është të prezentojmë Republikën e Maqedonisë Veriore, edhe atë në instancat më të larta, atje ku flitet gjuhë shkencore, po edhe në të kundërtën të sjellim njerëz të cilët do na ndihmojnë të implementojmë metodat e reja. Ne nuk i sjellim njerëzit për të operuar në klinikën tonë. Ne sjellim njerëz që të na ndihmojnë që ne t'i absolvojmë atë teknika vetëm me një qëllim që pacientët të jenë sa më safe, sa më të sigurt, dhe të fitojnë shërbimin sa më të lartë. Viti 2019... A janë pacientët tanë sigur, në këto klinika, s'paku ju që po i përpacionit? Viti 2019 është një vit me që mësë të dalim edhe pak prej temës e më pyte një pytje, unë e pata si uvertyr për të përgjigjër pytjes uaj. Viti 2019 është vit për mua, për shëndetësim, mjaft i sukseshëm. Ne nuk mund të themi që mund të krahasohemi me shëndetësi të nivellit amerikan ose evropian, po trendi është pozitiv. Dhe me thonë, ne po i levizim gjanët. Ne mundohemi të bëjmë një farë sinergjie, të bëjmë një farë bashkëveprim dhe bashkëveprim të gjitha forcave dhe kapaciteteve të cilit të posedojmë. Ndash në aspektin e menaxhmentit, Neçatia Jakupi, kolega ka qenë minister dhe i din shumë mirë aspektet e menaxhmentit në klinikën e kirurgjisë të rakale, më falë që po klasë për kirurgjinë të rakale, po sinqerisht po thamë se vërtet është i sukseshëm në aspektin hapi reportet të reja, sjeli metodat të reja, të gjitha po i shofim gjithë dite më shumë se si, po kjo është vetëm për shkak se kjo njëri është i kompletuar në aspektin e aspektin shkencor, në aspektin e menaxhimit, për shkak se duhen disa performansa ti posedojsh që të mundesh të udhëheqësh një institucion dhe të jesh i suksesshëm në atë institucion. Nuk është vetëm të dish mësimet e kirurgjisë torakale, asë nuk është vetëm të dish operacionet e kirurgjisë torakale. Por duhet të zbatosh ato, apo jo? Edhe të zbatosh, edhe të kish karizmën e komunikimit me botën, edhe të sjellësh njerëz nga bota, nga jashtë, sikur që është ky bashkëadoshi im Hasan, si quheshte, ai kolega, i cili është një emën botënor, edhe i cili sjell të gjitha risit, unë me që po e thonë për vetën e dytë, po flas edhe për vetin, ne mundohemi që të sjellim së paku vitin e kaluar në Tori Lutz, në klinikën që udhëheqi unë, traumatologji, ortopedi, reanimacion, anestezion dhe qendrën urgjente, kemi pasur vitin 2019 20 vizita nga jashtë, emra eminent nga bota, të cilët kanë qenë
kanë qenë në klinikën tonë, kemi implementuar së paku 5 metoda të reja. Së paku 5 metoda të reja. A mund t'i dim ato shkurt? Pa tjetër, në që se fokusohemi. Mm-hmm. Metoda e parë është qasja intrapelvike, trajtimit e frakturave të stabulumit dhe pelvikut. Ta. Metoda e dytë është metoda endoskopike të trajtimit të, ose disektomit endoskopike. Ajo që do të thot, diskus hernia të i tërheki me endoskop. Metoda e tretë është femoral neck system, është dhe më thënë një sistem i stabilizimit të frakturave të femurit me një sistem që vërtet quhet FNS dhe është novitet në sferën tonë. Metoda e katërt është stabilizimi i kombinuar i dyfisht i frakturave të femurit proksimal. Ose? Për ato që janë të interesum, mjafton kjo fjali, që ta din se përshka bëhet fjali. Pa. Unë mujme elaboru këtë gjën e gatë, po, do shta në aspekt të kohor. Metoda e pesë është një metodë mjaft interesante në klinikën e anestezisë. Kemi bler aparatin për ultrasonografi, për bloqe, respektivisht, për është anestezion lokal me ultrazon, jipët respektivisht anestezohet vetëm ekstremiteti. Kryhet intervenimi në ekstremitet dhe pacienti, one day surgery, brenda vitës shkon në shtëpi. Edhe kemi filluar atë në mënyrë intenzive të implementojmë edhe të praktikojmë, që është një metodë shumë e avancuar e cila bota e ka zhvilluar shumë më herët, po të ne tash e kemi implementuar për shkak të mundësisë tonë që të kemi edhe këtë teknologji të re në klinikën tonë. Që këto janë së paku 5 metoda, unë mund ndoshta t'i numroj edhe 5 tash tjera, po janë 5 metoda të reja, të cilët janë metoda vërtet të reja për të cilët na mundësojnë neve kvalitet më të mirë të shërbimit shëndetësor dhe pacientët të mbetën të kënaqur. Kjo mos ikin, nuk është, ose të mos shkojnë për këto trajtime jashtë vendit, siç ka qenë apo jo. Kjo nuk arrihet deri tani po. Po, kjo nuk arrihet vetëm me shkrim dhe lexim. Kjo arrihet me një sinkronizim të personalitetit i cili ka zhvilluar 20 vitet e fundit. Ndash në sferën e shëndetësisë, ndash në sferën e shkencës, ndash në sferën e menaxhmentit, ndash në sferën e kapacitetit të eksponimit dhe guximit e tjerë e tjerë. Unë kafën se e di që e rrë pas... Unë më sëmë në jonë... Po, gjithë si mund të përmend një edhe metodat e reja me të cilat të keni sjedur, po. I vitit 2019 në shëndetësi edhe pak do të kisha gjithë ndalur. Këtë vite ka shënuar disa djendje kriza, ashtu të them, në të cilën jemi balafaquar dhe është menaxhuar në nivelin më të lartë. Do të veqoj rastin e tragedisë të 14 marsit, ndeshja e autobusit rrugës Shkup Gostivar, një fatkeqësi në të cilën është dashur të reagohet në mënyrë të menjëhershme dhe me të cilën problem vendi ynë nuk është balafaquar deri më tani. Ka qenë një krizë, një problem i jashtëzakonshëm në përmasa masovike për të cilën vendi ynë për herë të parë balafaqohet me një aksident me një numër kaq të madh të lëndurësh dhe për fatin që edhe viktimësh. Ne kemi pasur fatin që në ndrejtimin e doktor Ilir Hasanit, qendra urgjente, qendra traumatologjike dhe të gjithë qendrat njësia jonë klinika torakale, por edhe të gjithë njësit kanë vepruar si një dhe në koordinimin e ti dhe ne kemi patur fati që faktikisht në përmasa rajonali kemi reagu në një me një efikasitet të jashtëzakonshëm. Ajo ka qenë notifikuar, rezultatet të cilat kanë treguar, për rastet të cilat kemi mund t'i sanojmë, kemi mund të shpëtojmë jetën e tyre, kanë marrë vlerësimin më të lartë dhe pa patur nevojë, normalisht na kanë ofruar ndihmën në shumë klinika vende rreth, por edhe më larg nga Turqia e kështu me radhë, të cilët kanë kapacitete. Duket patat nevojë nga se i menaxhuat këto i trajtuat gjithë pacientët, nëse nuk gabon. Po, kapët poentën që në raste të tilla normalisht ne kemi kërkuar edhe ndihmën e tyre dhe kemi marrë siç ka qenë para do ditëve në një rast aksidenti ku qeveria turke, Ministria e Shëndetësisë dhe ambasadorja
e Turqisë në Maqedoni kanë reaguar në mënyrë të përnjëheshme, mbeta 24 orë kanë prur ekip për të cilën një intervenim i cilin nuk kemi mundur hë për hë ta realizojmë. Por rasti i aksidentit të Mashurit duhet të shënohet edhe si rast, domethënë, si një kronikë e zezë, por edhe si një faqe artë e klinikave tona të Nën Tereze, që është klinikë Nën Tereze, me të cilën edhe kemi realizu, por edhe kemi marrë një përvojë se si të ballafaqohemi në situata krize të aksidenteve masovike, të cilat do qofshin edhe unë, e shfrytëzoj rastin ta përgëzoj doktor Ilirin për këtë menaxhim që ka bërë, për performancën që ka treguar tërë ekipi ynë, ashtu si thashë kemi vepruar, edhe pse jemi të ndarë klinika njësi të veçanta strukturore, por kemi vepruar si një ekip, po me javë të tëra. Një numër i madh i kolegëve tënë me ditë të tërë nuk kanë shkuar në shtëpitë tyre, vetëm që të afrojnë ndihmën, edhe atë ndihmën në nivelin më të lartë. Domethënë në asnjë moment nuk ka munguar asnjë ekzaminim diagnostik. Salat e operacionit kanë qenë aktive, domethënë të përgatitur dhe kanë reaguar shumë shpejt dhe në mënyrë efikase, dhe rezultatet kanë qenë janë evidente me faktin se një numër i madh i pacientëve kanë mbjetu, kanë kaluar me invaliditet minimal, normalisht ka të tillë që kanë kaluar edhe me invaliditet më të gjatë ose të përhershëm, por reagimi dhe sanimi i kësaj tragjedie të madhe është për të shënuar përse i përket, dhe kjo është një tregus, një indikator për gjendjen e shëndetësisë në një vend, veçanërisht të mjekësisë terciare. A i di se jeni në përfundim të hapjes së salave të reja, përmendja dhe doktor Ilirin, nga se jeni ju aty në një ndërtesë, apo jo funksiononi si klinika, por gjithashtu për metodat e reja jam e njoftuar mjaft shumë, disa herë edhe kemi trajtuar tema, por normal jo të gjitha, nga se provita duhet realizohet edhe në klinika tjera, apo jo. Edhe të ju, më intereson metodat më të reja. I keni sjedh aqë sa janë të rëndësishme, do me thëmë, po edhe që nuk i kemi pasur, e është dashur pacientët tanë të udhtojnë jashtë vendit për të trajtuar këto probleme shëndetësore, aqë më tepër në pjesën torakale, dim se janë smundje mjaftë serioze të cilat i trajton në klinika torakale. Të fillojmë ndoshta me kancerin në gjii, kancerin në mushkëri, e këtu me radhë. E di se i kemi promovuar bashkë në provita dhe disa metoda me mjekët, por nuk di preja sa i kohë e diri tani keni sjedh diçka risi apo jo. Dhe në cilat raste pastaj normal që të vjetë, duhet të sot me që e patëm me telefonat, ku unë të luta që të lejmë pjesë marjen ti me spaku javën e ashme, mirë po përshak të tajmingu që normalisht unë kam mirë kuptim. E dini se dhe ne kemi terminetonat planifikuar, ku desha të përgoj, po besu se kemi mundësi, do në thënë ne spaku qendra njësia jonë kirurgike, klinikat kirurgike, ne kemi problem me hapsiren. Doktor Iliri është unë bile, do në thënë, jam bashkë kështu, endaj brengën e ti të madhe, a i ka ende nevoj më të madhe për hapsir, përshak se fluksi pacientve është i jashtëzakonshëm në përklinikat tona, veçanërisht në kirurgji. Ajo është një çështje tjetër, sepse ai fluks është i madh, a është i arsyeshëm apo jo, por atë do të diskutojmë edhe një herë tjetër. Por këtë fluks tani që kemi ne është gati se i papërballueshëm. Ne edhe një herë kohë mas kohë jemi të detyruar që këto pacienti i kanalizojmë në për klinika tjera të qytetit, vetëm që mund të afrojmë shërbime sa më të lartë pacientëve. Është e patrulueshme në vitin 2019-20. Në këtë vit kalim pacientët të ketë 6-10 pacientë në një dhomë, por ne bëjmë që mos që pacientët tonë mos jenë në të rrethana, por shërbimet tonë me gjithate mundohemi të jenë në nivelin më të lartë. Dhe të mos e zgjasi shumë, ne mundohemi të shërbizojmë çdo centimetër të kësaj ndërtese, të kësaj hapsire. Për fat të mirë, ndërtesët një kohë shëndetësore jo ndërtu huge, mega struktura, dhe tani aty ka hapsir, ndoshta edhe ka qenë e dimensionume e tillë që një kohë, duke marrë parasysh se mbas 23-40 viteve do të ketë nevojë për zgjidhje këtu, edhe ne i shfrytëzojmë ato hapsir në mënyrë maksimale. Derisa hapsirat të lëshuara prej përdorimit i kthejmë në ripërdorim, me rikonstruim, me futje, dhe unë ja publikisht juftoj javën e ardhme. Nuk po e pritni ju ose nuk po e pritni objektin e ri i cili duhet. Objekti i ri është dashur vot i kohë të ndërtohet. Por ne kemi gjendje
nevojë akute për një krevet më tepër. Edhe doktor Iliri, edhe qendrat të gjithë, qendrat kirurgjike kanë besoj që kompetentët duhen ndjekin dhe misionet do i ndëgjojnë ato juaja. Shpesh kërkojmë shërime nga njëri tjetri që pacientët tanë të shtrihen në një njëri prej klinikave tona përkohësisht bile, vetëm e vetëm që të mund të dalim në shërbim të atyre. Do më thënë, në klinikën tonë unë kam patur fatin që këtë vit me ndihmën e ministrisë edhe në veçanti të ministrisë të fondit të shëndetësisë, edhe shërbime përgjithshme, dhe të reshë është këndëra e dardishër me një ndihmë, kështu komplet i tërë stafi kanë qenë në shërbimin tonë, për shkak se ne pa qëtë të zgjerojmi, unë jam faktikisht tre klinika brenda për mbrenda, një patologi gjazëkën ishte i gjërë. Cilat të hynin? Ne jemi klinika torakale, kirurgia vaskulare dhe kirurgia përgjithshme. Aty hynin kirurgia e gjinit, e gjendës tiroide. Se unë e përmenda vetëm torakale. Po, dhe kjo është një palet e gjërë. Ne jemi numri i madhë pacientve, ekipimi ynë është, do më thënë, numri i personelit është në rritje sipër. Unë pa qëtër të farenderoj përsëri fondin e shëndetësisë dhe ministrinë e shëndetësisë që në kanë mundësu të bëjmë punësimin e personelit të mesëm, edhe për shkak të nevojës rritjes kapacitetit, por edhe për shkak të dyngjeve që folëm, edhe normalisht e ndrimit të gjeneratave, se penzionohet një pjesë. Dhe ne, une, qëllimi i përbashkët është që të mundësojmë sa më shumë personel në ratë të parë motra medicinale të ketë afër çdo pacienti, jo një motra medicinale të shërbeje në kretë në tanë repartin. Dhe kjo është momenti për personelisht për mua, për klinikën cilën e u drejtoj, për personelin cilën bashkëpunim aty, hapja e repartit të ri dhe salës e operative, që pa modesti, duhet të them se do tjetë njëra prej salave më moderne, cilët janë në qendrën klinike, por edhe në përqendrat private bile në vend, për shkak se kemi dëshiruar që të vendosim një standart minimum i cili do tjetë. Për kushtet tona, por edhe ditën kërë ndërtohet qendra klinike e re universitare, kërë dhe kjofta. Po, ne duhet të vendosim parasysh. Tani, viti i arshëm, bugjeti do tjetë ingarkum për shkak të rritjes së rrogave, por këtë vit kemi pas një konfort më të madhë për të bëri investime, dhe unë mendoj se bashkë me doktor Hasanin kemi shfrytzu këtë moment, edhe atje kanë renovu, hapun salat e reja të ortopedisë, dhe tani është se po renovohet edhe reparti i traumatologjisë, dhe faktikisht ne edhe të gjithë reparte, aty ku ka mundësi të renovohet, të zgjerohet, të sjellet pajisjet e reja, krevat të ri, aparatet e reja, unë kam patur fatin që këtë vit kam realizu të gati se një sër furnizimesh me cilët kam pajisur klinikën me bronhoskop të ri, klinika jo nuk ka pasë prej themi limiteve, ta është instrumenti kyç, me aparat të ri anestezologik, me dy tavolina të reja operative më moderne cilët egzistojnë, me 70 krevat shtretër të ri, me pajisje të reja për matjen e koagullimit të gjakut, dhe faktikisht gjatë operacionit doktor Iliri dhe kolegët anë e dinë se qka do me thënë të mos hargjohet bile një pako gjaku, për shkak se kemi në disponim aparaturët cilët të nuk janë kushedi, nuk kushen ku me disa, por ja që nuk e kemi batur. Dhe ndryqim të ri dhe risit shumë të tjera, por ato pak dhe të lej kërë të vishë në klinikën të të në vizitesh, me kamerë. Në këtë kontekst, për shemull, si që tha doktori, të mos jenë modest, po mund të edhe ju të mos jeni modest, nga se ju e dini se edhe vitin e kaluar, ishit po në këtë emision, treguat se qëfar keni bërë, qëfar do bëni dhe thatë se do këto që po i realizoni, i theksuat se keni realizuar, i paralemruat vitin e arshëm, që pastaj nëse eventualisht edhe vitin e arshëm do ju pryes të di se qëfar ka ngellë pa vërë nga jo që theksuat. Filluam të jemi si thojnë, mjaftushëm në skenë që të mund të shofim edhe rezultate tonë dhe të vlerësojmë ato rezultate, a i kemi bo mira jo. Në salët e ortopedistë të cilët i promovuam në fillim të këti vite dhe filluan të punojnë intenzivisht në fillim të këti vite, kanë punuar pa ndërpremje tri salët e operacionit, thuaj se një vit, pas një dit penges, mos t'i marë mësysh se po prishe dishka tash, po realisht janë të ndërtuara kvalitet dhe janë të bame në atë mënyrë që të
vërtet të qëndrojnë kohës dhe frekvencës të cilën e posedojmë ne. Aty punohet, të themi, së paku 12 orë në ditë, intenzivisht në sallet ortopedisë dhe deri tash gjithçka është në rregull me standarde të larta. I kemi shpjeguar standardet edhe në atë kohë, mos ti përsëritim, me HEPA filtra, me laminar flow, lëvizjen e laminare të ajrit, me aparaturë të themi më moderne dhe më kualitative, për të cilët vërtet tash funksionojnë në mënyrën sa shumë të mirë. Kemi vazhduar edhe më tutje që të bëjmë furnizime në sferën e pajisjeve mjekësore. Në qoftë se i numërojmë në mënyrë taksative, kemi furnizuar klinikën me 2 aparate anestezis plus, kemi furnizuar klinikën me, domethënë, me aspirator, me respirator, me termokoagulator, me krita pajisjet edhe të gjitha orendit tjera të cilët janë përcjellse në sallat e operacionit, të cilët janë të domosdoshme për një funksionim normal të sallave të operacionit, që do të thotë se deri më tani sallat e operacionit kanë funksionuar në mënyrë jo normale. Duhet ta themi. Për shkak të hipergarkimit dhe aparaturës së amortizuar. Jo, është mirë ti thoni edhe të mirat, aparatur... po edhe ato problemet që i keni, doktor, se tani ju ndjekin, domethënë, juve, edhe shikuesit dhe ja rast konkret kur tha se kemi probleme krevat, domethënë, jo që është faji i mjekëve, jo që është, po thjesht kushtet në të cilat punojnë. Domethënë mjekët, kolegët e juaj, se besoni, nëse i pyesim tani shikuesit, ata do thonë po unë pres shumë kohë, ngushtë, nuk i kam këto kushte, po sistemi shëndetësor momental është ai që është. Ju e dini më mirë se unë se ju jeni aty dhe punoni. Prandaj ja keni rastin të tregoni edhe problemet. Duhet të shohim të gjitha gjërat në dy perspektiva. Ne e thojmë perspektivën tonë. Ne e thojmë mundin të cilën ne e bëjmë. Nëse vazhdojmë në aspektin e pajisjeve, e kemi rifreskuar të gjithë instrumentariumin për trajtim perkutan dhe trajtim të hapun të frakturave të astabullumit dhe të pelvikut. Të gjitha implantet e mundshme të cilat ne i logaritim në traumatologjinë moderne, i kemi, i posedojmë, i kemi dhe janë të nivelit vërtet të lartë. Bile, të themi sinqerisht, shpesh kur pacientët tonë shkojnë me këto materiale dhe trajtohen në për vendet të ndryshme në botë, habitën se vërtet kemi vendosur implantet të cilët janë vërtet në nivelet shumë kualitetet të lartë. Për herë të parë, 2018-ën është e njohur në klinikën tonë me implantimin e 700 protezave të kërdokullës, të gjunit dhe protezat të shpatullës. Ma me mendja që ato shkojnë me përmes fondit sigurimi shëndetësor, apo jo? Si havel shkojnë edhe fondit. Normal, fondi i pagurën. A shkojnë të këtër me eventualisht me... Më falë, po, dhe të presin pak edhe dhe gjithë. Në me thonë, janë është numër i cili për herë të parë është në këtë nivel, në këtë këtë numër është mjaft signifikant, rreth 700, edhe për herë të parë kemi mundësuar që mështë kemi kufizime në numër, të themi, mos jenë 8 proteza në javë, ose 6 proteza në javë. Por mendoni si pas nevojës? Po e kemi lëshu aqë sa ka kapacitet salët e operacionit, edhe instrumentariumi për cilës, edhe ekipi. Sa mund t'i bojnë aqë? Normal që i hargjum të gjitha. Momentalisht s'kemi. Tash është dhjetori, besoj që fillim të janari do fillojmë me të tjeret. Por realiteti është se vërtit kemi, përveç aspektit kvantitativ në numër, kemi edhe në aspektin kualitativ. Në qovë se flasim për protezat e gjurit, i sigurojmë protezat unikondilare, protezat primare, protezat revizionale, të gjitha format e revizioneve i kemi, i posedojmë dhe i bëjmë në klinikën tonë. Në qovë se flasim për protezat e kërdokullës, i kemi të gjitha protezat primare me cement ose pa cement, të gjitha, do me thonë, revizionin e astabullumit, dhe për herë të parë në klinikën tonë e kemi furnizuar me proteza tumorale, që i themi. Në realisht, në qofse e përkthejmë në gjuhën e popullit, a e do të thotë se prej kërdokullës deri në zogun e komës, ashtim komplet e kemi në dispozicion që mund të ndrojmë. Dhe thonë, edhe femurin, edhe astabullumin, edhe gjunin, komplet të integruara dhe të lidhura njëna me tjetra. Që në përvesh aspektit kuantitativ, kemi edhe në aspektin kualitativ, kemi implantuar. Për herë të pari, kemi sjellur protezat e shpatullës, të cilët janë totale, dhe i vendosim në klinikën tonë.
Kështu që realisht 2019 që është revolucion për klinikët tona. A shkojmë me linjën telefonike nëse akoma është në linjë shikuesja, por si duket nuk do kemi mundësi shumë shikues të inkuadrojmë nga se kemi mjaft tema për folur. Alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhrani, jeni në Provita. Ju përshëndes juve dhe mysafirët. Faleminderit. I përgëzoj për arritjet që i kam bërë. Mirë po, përveç se kanë arritje edhe janë si mjek shumë të mirë dhe profesionist dhe shumë human. Për më basi që të dy janë kuadra të BDI-s dhe më duket se doktori Liri është edhe si kryetar i digasterit të mjekësisë shëndetësisë të BDI-s, një emision para këti më premtoi që dhe të kujdesen për kuadrë shqiptare, mjekës shqiptar që janë shkencëtar dhe mjek të mirë në klinikat e Shkupit, ku është një mjek apo dy të cilët janë lanë në bazdore dhe pala tjetër, ato mjek shumë i matreton, nuk ka avancime. Për këtë arsye, dusha të pyes doktor Ilirin, a kanë bërë diçka pretendimit para një viti tjetër? Faleminderit shumë, natën e mirë. Faleminderit. Doktor? Po, faleminderit. Keni përgjigje këtë? Po, absolut. Kemi arë në situatë kur edhe ata shumë shpejt dhe vim në situatë kur konkurset tonë sa do që tjetë tingloje kënë njërë pesimistike, konkurset tonë do të mbeten të hapuna në mënyrë permanente. Si thot babi im, thot, në qëfë se ka burnon në ambulantë private, thot, në qëfë se ka konkurse im është i hapun permanent, në qëfë se ka në i mjekë që është i papun, le djene, le punoj të onë. Në që shumë shpejt, unë në konkursin e fundi që i kisha për punësimin e mjekëve, prej 10 mjekëve që i punësova, 11 kandidat ishin. Që është një shifër mjaftë signifikante, për shak se njerëzit po shifët të egzodusi masiv, i cili është një trend i levizjes, i cili sigurisht se do stabilizohet, po për momentin është një trend i tilë. Ne mundohemi që gjithdo kuadroje, i cila është kualitative, ti ndimojmë maksimalisht, unë vërtet nuk e di për cilin persona, po në mënyrë individuale, po në mënyrë individuale nuk është mirë edhe të flasim, po, si dhe që mundohemi që të gjitha kuadrove kualitative që janë, ti ndimojmë. Unë kemi obligim komtar, kemi obligim partijak, dhe kemi obligim njërzor që kuadrave shqiptar, për shkak të diskriminimit shekullor që i është bërë, të ndimojmë maksimalisht shumë ma shumë se sa që vërtet duhet. Se ka, ne shqiptarët jemi si shumë të gjallë, shumë të nxehtë, edhe kudo që hymë, aty dëpërtojmë edhe vetë, edhe nuk ka nevojë, ne vetëm duhet që ta të futim në sisteme dhe të vazhdojmë tutje. Po, vërtet ka nevojë që tash të vi në pahë në shekullin 21, shekulli kvalitetit. Nuk është më shekulli i shtytjeve të jo kvalitative. Edhe unë jam mas i sigurt se po të fjalë për diken që është kuadër kvalitativ dhe ne mundohemi maksimalisht që të ndihmojmë, po duke i pas parasysh të gjitha rrethanat të cilët ne funksionojmë dhe punojmë. Limit të kuadri, keni nevojë ende për kuadër? Absolut se po. Permanent ka nevojë për kuadër. Kuadër të nivelit të lartë, të nivelit të mesëm dhe nivelit të ultë. Unë prapo them, në konkursin e fundit, pa, unë nuk e patur asë një sërë. Ku për motre nuk e më para këtë pare asë kush? Pa. Jo? Pa, ka edhe rasë të tila. Fakt është, tash është konkursi që ka kalu për motre, prej 30 motrave që duhet të punësohen, janë 20 kandidatë. A dikur ndoshta ka pas edhe qindra këngërues? Pa, herë 10. Herë 10, kur jemi punësu ne, për 10 vende kanë qenë 100 kandidatë, ndoshta edhe ma shumë. Tani, nëse do në këtu, apropo pytjes, po për qështje kadrovike, ne pare se pak e kaktum, për qështje zonat gri të shëndetsis, aty ku janë dopsit,
lindja, mungese kuadrove, mos funksionimi. Ne, Iliri është duke bërë që tani, me dispersimin e, ose hapjen e, ose vënjen në funksion, aktivizimin e repartit ortopedisë dhe traumës në tetovë, që është për të përshëndetur. Që është duke bërë një punë të jashtëzakonshme, bashkë me kolegët e vetë, ortoped e traumatolog në tetovë, ne unë doa që të paralemroj, po ashtu dispersimin e klinikës torakale, faktisht hapjen e një siti torakale në tetovë. Shumë nga janari besoj, jemi në koordinim me drejtorin spitalit doktor Florin Besimit. Spital klinik, ajo është ka tendenca për shkak se përfituar nga një model, nga një program që është bërë para 6 viteve, ku është dërguar një grup specializantësh, dhe ky model duhet të promovohet dhe të përkrahet dhe të merret si model i suksesshëm nga klinikat rajonale, ku dërgohet për një profil së paku 5 ose 6 mjek për të specializuar një deg të veçantë. Dhe kjo është duke realizuar për lëmin ton, për kirurgjin torakale, dhe tani ato koleg të cilët do të përfundojnë në praver, do të kthehen dhe të punojnë në klinikat e Tetovës, normalisht me përkrahjen e klinikës tonë, që do të bëhet edhe një dispersim edhe i punës, por edhe i shkarkimit të frekvencës së madhe. Qarkullimi i pacienteve, në thënë me një fjalë, ndoshta edhe kjo për ngarkon shumë, do me thënë, klinikën tertiare, nga se me gjitha të atyre. Traumatologi edhe kirurgi torakale nuk ka në për spitalet rajonale, dhe kjo është një model. Kjo është i vetmi. Kjo është i vetmi model. Jo gjitha rastet jemi për klinikat universitare. Unë mendoj, së paku, rajonin e Pologut, rajonin e Kërçove, do të mund të trajtojnë rastet e traumatologjisë dhe kirurgjisë torakale në spitalin klinik të Tetovës, normalisht me ndihmën tonë. Dhe kjo është po. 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 Keni pas një projekt atje në... Ku në? Në spitalin klinik të Tetovës, po dhe në Kostivar, nëse nuk gavoja, po? Jo, në Kostivar, jo. Po, veç tani jep frutet e para. Në aspektin e dispersimit, nuk është kjo diçka që e kemi zbuluar ne, dhe me thënë, kretë bota funksionën në nivele. Para disa viteve kemi bërë një non-paper në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, unë tash edhe si koordinator kombëtar për traumatologjinë, e kom edhe si obligim të imponuar që këtë gjë edhe ta bëjmë, po e bëjmë aq sa mundemi. Ndryshe në një non-paper e kemi dhënë mendimin, e kam dhënë mendimin së bashku me ekipën, se cilat spitale mund të klasifikohen në tri grupe të tri nivele të traumatologjisë. Dhe më thonë, trauma qendra e nivellit të parë është vetëm një, edhe mund të jetë vetëm një në këtë shtetë. Për shkak se që të jetë e nivellit të parë, duhet të posedoj të gjitha specialitetet 24 orë, permanente jetë. Asë që spitali qytetit, asë spitali të Tetovës, asë spitali të shtatori, nuk i ofrojnë të gjitha specialitetet. Nuk ka kirurg torakal, nuk ka neurokirurg, 24 orë, do më thonë, në dispozicion. Kështu që edhe frekvenca, edhe numri pacientave, etjere, folim në aspektin e hapsinave, të cilët na i mundësojnë për këta mass casualty, ose ngjarjet ndodhite mdhaja, kur ndodhin, klinika është qendër traumatologjike nivelit të parë, me performansa, me kapacitete dhe me kualitetin e shërbimit. Përveç asaj, klinika të nivellit të dytë ka disa në Maqedoni, mos hym në detale. Të nivellit të tretë, të nivellit më të ulët, do duhet të sanojnë të gjitha lëndimet të cilët janë më të lehta, po edhe të sanojnë të gjitha lëndimet të cilët janë shumë të rënda. Në që fëse pacienti është i rizikuar me jetë, a i duhet të hynë salt operacionit edhe në gostivar të jetë. Edhe në gostivar të jetë, edhe në struk të jetë, edhe gjithan dhe i kudo që të jetë, dhe duhet jo vetëm ndihme e parë, për të bohat edhe sanimi i gjakosjes e ati pacientit. Si do arrihet kjo, doktor? Kjo gjë mund të arrihet vetëm në një mënyrë. Të ketë strategji mbi qeveritare. Dhe strategji mbi partijake të cilët dhe duhet të gjitha faktorët shtetëror të cilët janë aktualisht të absolvojnë. Për shëndetësi, dhe duhet, është mase domosdoshme që ne të arrim kompromiset të tila, ku edhe në aspektin e ndërtimet të qendrës klinike të re,
pa tjetër duhet të mbohet për shkak se këto janë proceset cilët janë afatgjate. Asë një qeveri e cila vjen nuk mund të punoj në atë drejtim që të mund të rri 10 vitet e ardhshme edhe të jetë me të njëjtën tempo dhe me të njëjtit njerëz. Mu për këtë shkak, këto punë bohen me strategji shtetërore të cilët janë mbi qeveritare, në të cilën në shkuen të cilët të gjithë faktorët relevant, si partijak dhe ashtu edhe artë a partijak, për të zhvilluar këtë gjë. Një gjatë të tilë do duhet të bohet për shimull edhe për patologi të veçanta. Nuk duhet i paralemre edhe disa gjanët e cilët do të bohen vitin 2020. Po me gjithë kjo është qëllimi i këti emisioni, edhe për problemet, edhe rrisitë që i keni pasur, po edhe për planet të tarme, se pastaj të duhet, nëse në fund vitit eventualisht prap jeni në këtë post, duhet të me thënda. Shkojmë edhe vetëm e këtë telefonat, nuk di se kush. Pa tjetër, duhet të pjekën punët, po po, lirisht. Mundemi që pastaj ju lutem, jo që nuk duham të leshojmë, po besoni kemi shumë tema për t'i prekur dhe nuk po i adalim do të. Alo, nëse jeni në linje ju urdhoni? Alo, kemi telefonat? Po, mirë mama. Mirë mama, urdroni ju lutem. Po, qytetarët i një vretit të punë në vështë. Regji, nuk po të gjojnë, regji, nuk është... Jem ka të gjojnë zotinjën në bisedinë. Po, nuk po ju të gjojnë zotinjë? Po, nuk e di, në shtalinë janë shpak e dopë. Jetoj me i pshatë të rejtët ku ma në uvës. Urnoni, ju lutem konkretisht ndo një pytje ose ndo një halë problem që do kishi dashur të theksoni? Po, mirë po deshta zotnish mi abon i pytje për tona bisedat që abon, a bojnë krahasimin, do më thonë, të Evropës edhe ku je. Një krasim, po, atë, e dëgjim, regji. Jam hashin në video, i pshatit vakcinës. Pshatit vakcinës, kështu, do me thane, mërëm dhe i dikon pyetje nëse nuk ka moja, po, se besom një edhe po ikin minuta, po edhe nuk po ju dëgjojmë, zotni. Zoti, vazhdojmë me përgjigjen eventualisht nëse e patët. Po, është i regionit tim, pa tjetër unë duhet i përgjigjen, po. Ju vetë për atë, po, edhe shikuje si i provitës, është gjithësësi, apo jo, urnani. Ju falim derit, nuk për dëgjojmë një. Pandere për përgjigjen. Doktor? Shumë rëndë. Absolut, ne thuj se, më stajmë gjithë do ditë, po jemi permanent në lëvizje. Tate dhe në fitim. Permanent ne i shofim edhe ne nuk e kemi zbuluar ujën e nxehtë në Maqedoni. Po ne po mësojmë jashtë, dhe ka dikush që po ne i paraprim proceseve, dhe ne po i sjellim të gjitha rrisitë këtu, normal me ato kapacitetet të cilët i posedojmë. Se cili njeri e ka mundësit për të menaxhuar, për shkak se edhe koha është e limituar. Ne mundohemi që natën të bëjmë ditë për të mund të sjellë rrisi dhe për të ofruar kvalitet pacientave tonë, për të ofruar pajisje, këto janë kushtet infrastrukturore, pajisjet, materialet harxhuese që konsumohen, dhe në fund dia edhe guximi për t'i paraprit disa punve. Përveç kësaj, në duhet edhe shkëmbim i përvojave dhe informacioneve. Tash mund të potencoj se për trajtimin e disa frakturave të acetabulumit, të cilit i kemi shumë të rralla, e me thënë incidencia e tyre në Maqedoni është rreth 30 në vit, 30 operacionet të tila bohen gjatë vitit, në krejt Republikën e Maqedonisë. Numri 30 është numër shumë i vogël që të mundsoj asi operacionet komplekse të mësohën, dhe aje learning curve, ose lakorja e mësimit është shumë e rëndë. Tash kemi fillu një projekt të përbashkët me profesor Gusicin, i cili është nga Pula, dhe mundohemi që kur kemi operacionet e tila, të cilet janë shumë të ronda dhe shumë problematike, ka thirim njën i tjetrin, që të shkojmë herun atje, herajt vjene këtu, që të mundemi edhe të mësohemi, edhe të shkëmbejmë informacionet, po edhe të bojmë sama në mënyrë shumë ma kvalitative një lojtë operacionet e tila, për shakse në që ose ne presim vetëm për këtyre operacioneve të zhvillojmë mjekësin, ose këtë tip të operacioneve, atër vërtet do të nashkoje shumë kohë e gjatë.
Do që ideja është që në regionin e Evropës juglindore, ne të bashkëpunojmë dhe kur kemi raste vërtet komplekse, atë të tila janë 5-10 në vit, më thonë, kur kemi raste vërtet komplekse, të mblidhemi 2-3 veta nga regioni dhe të jemi prezent një atë operacionit dhe të shkëmbejmë përvojet e tona. Do që ne po e shofim Evropën, Evropa po na shef neve. Ne jemi në Evropë. Dashtëm, zdashtëm, ne jemi në Evropë. Ne punojmë me, si kuraj treni Thomas, që është me avull, me mishe me shpirë që të sjellim Evropën këtu të ne, dhe po e sjellim aqë sa mundemi. Vërtet, mire tha edhe në Gjëtiu. Filojmë prej shtretërve. Në Gjëtiu tha, dikun drejt 70, unë them 50% të kapaciteteve të klinikës tonë, i kemi rifreskuar me shtretër të ri. Prej aty fillohet, prej qarshafeve, prej shtretërve, prej astukve të ri. Mos të flasim për aspektin infrastrukturor. Unë tash filloj me renovimin, kom filluar faktikisht disa kohë me renovimin e klinikës traumatologjisë, respektivisht një nësë pjesë të repartit traumatologjisë. Me thonë, bëjmë maksimumin që të dukemi si Europë dhe të jemi në Europë. Ndoshta nuk është në kompetencat tjua, ja? Po me gjithat, besoj që jo vetëm ne, për dhe ju e keni të njëtin problem. Akoma është problem, sidomos për qendrën urgjente, kur e dim se mund ndodhë gjithçka dhe veturat e ambulancës vinë në qendrën urgjente, por, doktor, parkingu është kaos i vërtet. Edhe nuk po mundem, do me thënë, unë e di se disa ere kemi përmend me këtë që është edhe me ju, po edhe me ministrat, me zëvendësat, e kështu me ratë, akoma nuk është zgjidhë këj problem, se di ju tash si drejtori këtyre klinikave, qendrave, universitare, a keni spaku, keni kërkuar zgjidhjen e këti problemi? Parkingu i është dhënë në shërbim edhe apo ju pengon qytetit të Shkupit dhe të gjitha kompetencët ju lutem të kërkoni atje, për shkak se edhe... E keni kërkuar ju si drejtori? I kemi kërkuar edhe ne jemi të nervozuar me këtë çështje. Dhe kisha dasht që kjo çështje të mos diskutohet më shumë në tavolina ku nuk ka kompetenca që të zgjidhen. Le të diskutohet në nivel të qeverisë dhe qytetit të Shkupit, aty për shkak se edhe unë nuk e kam lehtë që gjysëmore të hy në vendin e punës timin. Edhe unë nuk e kam lehtë që sirena e ndihmës së parë të fishkëllojë 15 minuta mos mund të depërtohet në qendrën urgjente. Është shumë situatë e pakëndshme kur nuk mund me të mri pacientin në urgjente. Po, të lutem të na kursesh nga situata për shkak se vërtet letë merën vesh qyteti i Shkupit, letë të bojnë një parking, letë të kufizohet hyrje e veturave të panevojshme në qendrën klinike universitare, është një qështje të cilën është domosdoshme. Jo, rasisht që pyta, unë thash, nuk është në adres të luaje, po e di se edhe ju e kini problem, se një në me dan shpesh jom aty edhe ju e dini, edhe di se edhe vetë mjekët nuk mund të mbrinë në të mbrime dhe të dalim. Edhe është qesuj se ndoshta dhe shumë e shumë për ju se sa për ne, po është problem në vite. Është permanent, dëgjojmë në përzyre tona fishkëllimat e veturave të cilët janë të blokuara. Është sindromi i New Yorkut, ku njerëzit plasin, dikun me orë të tana, kur presin në kolon, për shkak se njëni prej këtyre vozicëve nuk e ka paguar biletën edhe nuk mund të dalë, e blokon e formon kolonën e gjatë. Është të merrushëm, është ndjenjë e pakanshme të gjithë ditën në zyrë të ndëgjesh fishkëllimat se si fishkëllojnë, ato unë jam katin e parë, në gjithë është në katin e gjashtë, ndoshta më pak i në gjemë, pa është vërtet është në nivel që ka diskutojnë më qështë. Ju edhe ata që janë kompeten do e ndëgjojnë këtë problem dhe ndoshta do e zgjidhin më tepër. Minutat për ikin shumë shpesh, doktor. Do një rrisi tjetër për cilën kishi dashur ta theksoni dhe pastaj nëse eventualisht shkum shkurtimisht do një plan nëse doni ta shpalosni një tavlinë e kolegëve. Çka mendoni se është pozitive dhe duhet të mjekësia terciare është pjesa më e lartë por edhe më e shtrenjtë e shëndetësisë për një vend. Lëmit cilët i ushtrojmë me Ilirin, kirurgjitë tona janë jashtëzakonisht të shtrenjta, janë të rënda në radhë të parë. Ajo që në mbetet neve si gjenerat, edhe si profesionist, edhe nërmëshe si menager, është fati ju një që përputhet profesionist edhe menagementi që të investojmë në lëmit tona, përshkak se në këtë moment, këtë dinar i investum tash në këtë moment,
pas një kohë kthehet dhe valorizohet dhe e merr vlerësimin e saj me shëndetin që kemi arritur në pacientin, ajo është mbi të gjitha, efikasitetin, shërimin e tij, qëndrimi sa më i pak në ambientet spitalore, angazhimin sa më pak të personalit mjekësor, dhe ky faktor është i patjetër. Ne kemi fat që për momentin kondicioni i buxhetit ka qenë është i volitshëm dhe nuk kemi asnjë kufizim në investimin në limitacionet ne ushtrojmë. Unë kam patur kam marrë reflektimin e punës së cilët e bëjmë në një kongres shumë shpejt në Sofia, në cilë mëra pjesë, ku kolegët atje nga rajoni më përgëzuan më punën që bëj, me konstatimin se punën që e bëni ju është kërkon shumë investime, dhe ju jeni duke për investime të mëdhaja. Investimet po i bëni që të dy vetëm nga buxheti, apo ndoshta e keni gjetë mënyrën për një menaxhim pak më të suksesshëm që të thithni investime, se megjithatë ju thatë vetë. Kryesisht investime të nga fondi i shëndetësisë, nga buxheti që ne i kemi. Po, nga se do kemi redaktorin e fondit Bambe Menja që do përgjigjet pozitivisht, po, se keni pyetje mund. Po, është për të përshëndetur punën që ato e bëjnë, që kanë sensin për këtë punë që po bëjmë ne, për shkak se të atë që e parashohet që në fillim të vendosni metoda të reja, këtë që e po thot Iliri, është e pamundur të bëni një, të vëmë ne metoda të reja me invazivitet minimal, si në një emi duke e bërë këtë vit, 100 e sa operacione, të cilët, në qovë se nuk i operojshim, nuk investojshim faktikisht, këtu 100 operacione do të operojshim jashtë vendit. Një operacion nga këto 100, minimum kushton nga 25.000 e më shumë 10.000 euro. Dhe mund të kuptoni koston e asaj. Po edhe familjen, apo jo? Do më thonë klinika jonë, më shumë për këtë vita ka dërgu 3 raste, që kanë qenë ekstrem të pamundur të realizohet si intervenime këtu jashtë vendit, edhe aqë. 100 raste të cilat jashtë zakonisht të rënda, janë zgjedhur, janë trajtuar, pacientët kanë marë shërbim këtë që parashtroi shikuesi, dhe më thënë, nivellit evropian. Unë kam qef të bëj një krahasim dhe vendin tonë të vendoj, ne ofrojmë shërbime që janë më të mira prej Vienës në juke deri në Stambol. Dhe më thënë, për këtë rajon, ne mundemi të jemi lider, pa modesti. Pa. Viena, Stamboli, një është frekvenca më e madhe, është fluksi më i madh, atje shpikin inovacionet, por ne mundohemi që ato inovacione atje t'i kapim sa më herët që jemi këtu, që pacientët tonë në vendit dhe të rajonit të mund të japim këtë shërbim. Në qoftë se më herët është konshkuar pacientët tonë në Beograte, në Zagrebe, në Serenik, ne tash këtë punë, ma këtë fenomen e kemi të i kalu besoj, për ne konkurent janë vetëm këto dy qendra. Viena dhe Stamboli dhe unë këte e flasë me kompetencë materiale. Nuk do ju parashtroj pyetje si jemi fare në fund të emisioni, do me thonë do ju lë për atë që ju do vlerësoni dhe doni do me thonë ta shpalosni para shikuesve të provitës në këtë tavolin, qoftë për të arriturat e ju e qoftë për ndo një problem, o dhe pse ju edhe planet. Shifër gjithmonë kënaqësie dhe ndjenë vërtet shumë e i privilegjuar që jam edhe pjesë e këti emisioni ku edhe në këtë tavolin, se farës patës më qërtuat, pa në kam për një se diko. Jo, edhe në këtë tavolin, po ndjehem vërtet shumë komot, është nuk ka gja në botë që është me shtrejtë se shëndetësia. Pajtojem. Kursimet në shëndetësi reperkohen në afat të gjatë. Nuk ka me shtrejtë për shtetin se sot të trajtojë një invalid, ose të finansojë një invalid. Shkak se nuk bëhet fjalë për 2 ditë, po bëhet fjalë për tan jetën. Zoglimi i invaliditetit arrihet vetëm me shëndetësi kualitative, me trajtim kualitativ dhe me investime. Ne në qoftë se e shohim në aspektin, au thojmë ky aparat që ka mjaft i shtrejt, ose ky material që ka mjaft i shtrejt. Po më i shtrejt është në aspektin, për shkak se kur bën analizat financiare, duhet të mirën parasysh edhe shumë gjanat e tjera. Nuk mirën parasysh vetëm se investimi ose implantimi i materialeve, po mirët parasysh se sa ka me pas pasoja masa saj. Sa me i vogël tjetë invaliditeti, shoqëri si kushton më pak, familje si kushton më pak, edhe individit i kushton më pak, individit si individ, ndash në sferën materiale, po edhe në sferën shpirtnore dhe fizike. Nuk ka
send më i mirë se të dalë pacienti me invaliditet sa më të vogël që është e mundshme. Nuk ka send më hynor, më të madh, si ta shpjegoj. Përveç aspektit financiar që e kursen shtetin, ti faktikisht e ki bo një vepër shumë të mirë që ai pacient nuk qalon. Ai pacient funksionon me dorën ashtu si ka funksionuar më përpara, po me disa mangësi të vogla, po si do që funksionon atë mirë, nuk ka më të vlefshme se ajo, edhe ajo gjë nuk paguhet me parë. Mu për këtë shkak unë apeloj edhe publikisht, të gjitha faktorët relevant të vazhdojnë me këtë trend. Ani pse rritet në rrogët e mjekve, ani pse buxhetet orientohen për rritin e rrogëve të mjekve, të gjinden mjete materiale që ky trend i investimeve të vazhdoj, për shkak se të mirat dhe të këqijet e funksionimit ose mos funksionimit, investimit ose mos investimit, reformave ose mos reformave, që bohen sot në shëndetësi reperkusionet ndihen shumë vonë. Unë edhe në programin tonë të Bashkimit Demokratik e kam thonë, reformat në shëndetësi duhet të jenë shumë të kujdesshme, për shkak se çdo reform e ngutun, pasojat i shef mas 10 viteve, kështu që të gjitha investimet që do të bohen, edhe bohen dhe do të bohen, unë apeloj që të gjindet formë mos të ndalen këto, për shkak se këto investime janë si parakusht i shërbimeve kualitative, jo vetëm për pacientët, po edhe ma e rëndësishme është për mjekët e cilët punojnë. Për shkak se mjeku nuk shkon, nuk e merr rrugën e gurbetit për qefit, po edhe jo vetëm për çështje financiare. Po, si cili... Normal, këto është avansimi, është përvoja, janë kushtet cilat punojnë. Je në vendin tëndë. Në qovë se kushtet për jetes dhe kushtet për pun, edhe rrogët, rritën në nivelin që neve na bojnë komat mjekët të jetojmë mirë të ndihemi në likurën tonë, atëherë shumë ma pak mjekë do ikin. E jo të ndrojmë ligjet, ashtu si ndodhe, të ndrojmë ligjet e të lidhim doktorat me kërpesh për qafe, me kushte, të cilet janë shqetsuse, edhe të cilet të duhet të kemi pasën edhe ligjin e fundit, të cili ka qenit me rushëm, për një specializim, një mjek i ri, duhesh dhe të laj 150.000 euro garancion bankar, se në qovë se rastësisht para 15 viteve e lëshën institucionin që ja ka pagu, do të lëmire 150.000 euro. Këtë janë ligje dhe reformat të cilët janë mjafshqesuse dhe një duhet të ikim aty në. Unë prap po e them, apeloj që këtë trend i zhvillimit të vazhdoj edhe matutje, edhe vitin 2020, edhe pse ndoshta një gjatë ju është pesimist se nuk do kemi mjete për vitin 2020, unë jam shumë optimist se ky trend nuk guxon të ndalet. Kthim mbrapa nuk ka, ne kemi nisë ka e mbara, edhe nuk guxon të ndalemi. Unë duhet ta përmbledh këtë emisionin, ta përfundoj. Ju faleminderit sinqerisht që ndatë ko erdhët sonde në Provita, ndatë këto qoftë suksese, qoftë probleme me shkuesit e Provitës, dhe shpresoj se çdo herë kur do kemi nevojë që kemi në këtë studio, në këtë tavolinë, do na vini, pavarësisht se çfarë pyetje do keni. Ja, do keni. Faleminderit. Ishte kënaqësi sinqerisht. Shëndet të mirë 2020. Faleminderit. Suksese juve dhe shpresoj se. Faleminderit. Mira. Shikues të ndëruar, ndoqët edhe këtë Provita, shpresoj se do qëndroni edhe të hënën arshme me emisionit tonë, po deri atëherë se qëfar tema, kush krej do jetë në studio ngellet që të ndishtni programin tonë dhe të na ndishtni atëherë, deri atëherë, mirëveqësi dhe miru pafshë.